Edhe në kodin e etikës profesionale për gjykatës, thuhet se jo se cila sjellje mund të përcaktohet në kod. Format specifike të sjelljes së paheqshme të përshkruar në këtë kod nuk janë gjithë përfshirëse. Çdo veprim i ndërmarr nga gjyqtari, edhe nëse nuk është pasqyruar në këtë kod, por ka efekt të ngjashëm, konsiderohet shkelje këtij kodi dhe për rjedhoj mund të sankcionohet, thuhet në kodin e etikës profesionale për gjykatës. Megjithatë, KGK vlerëson se konsumimi i alkoolit mund të bie në dash me domenin e shkeljeve të detyrave zyrtare. Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka miratuar kodin e etikës profesionale për gjyqtar 01/238 i miratuar me 17 gosht 2016 për kitazi me integritetin, etikën dhe sjelljen e gjyqtarit gjatë ushtrimit të funksionit dhe detyrave të tij. Në nenin 4 të këtij kodi përcaktohet se gjyqtari sillet në mënyrë të ndershme, të dinjitetshme dhe duhet të jetë gjatë tërë kohës në harmoni me karakterin e lartë moral, i cili është thelbësor për ruajtjen e reputacionit të gjyqësorit. Gjyqtari duhet të sillet me integritet, si në jetën profesionale, ashtu edhe në jetën personale, dhe nuk duhet të përdorë gjuhën e urrejtjes apo të ketë sjellje të vrasht. Gjyqtari si bartës i funksionit të rëndësishëm publik dhe që i nështrohet vazhdimisht mbikëqyrjes nga publiku sipas vullnetit të lirë, pranon kufizimet që i imponon funksionit që ushtron. Pranon të sillet në atë mënyrë që afirmon besimin e publikut dhe integritetin e sistemit gjyqësor. Sipas dispozitave të cekura më lart, nuk ka ndonjë term decidiv që i referohet konsumimit të alkoolit nga gjyqtari brenda orarit të punës. Megjithatë, në vështrim të dispozitave të lartcekura, një nga parimet e kodit të sjelljes është integriteti, e që është qendror për veprimtarinë e mirëfillt të një gjyqtari. Ndërsa sa i përket ligjit numër 06/L/057 për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve, ky ligj nuk i referohet në mënyrë shprehimore çështjes së konsumimit të alkoolit brenda orarit zyrtar të punës, por megjithatë vetëm i parashesh shkeljet e detyrave zyrtare nga ana e gjyqtarit, me përfshirjen e tij në një nga veprimet e caktuara shprehimisht me ligj, ashtu që në nenin 5 paragrafit 2.2.15, ndër të tjera përcaktohet se përfshihet në sjellje, qoftë kur është në detyrë apo privatisht, të cilat dëmtojnë reputacionin e gjykatës ose mund të dëmtojnë besimin e publikut në paanshmërinë ose besueshmërinë e gjyqësorit. Andaj në bazë të dispozitave të lartcekura, çështja e konsumimit të alkoolit nga gjyqtari brenda orarit zyrtar të punës mund të bije në domenin e shkeljeve të detyrave zyrtare të tij. Ndërsa konsumimi i alkoolit nga zyrtarët publik të administratës së sistemit gjyqësor të Kosovës hyn në kategorinë e shkeljeve të rënda disiplinore. Ndërsa sa i përket zyrtarëve publik të administratës së sistemit gjyqësor të Kosovës, kjo çështje është rregulluar sipas nenit 2, paragrafi 3, lidhur me nenin 56, paragrafi 4.4.16 të ligjit numër 08/LV/197 për zyrtarët publik, ku çështja e përdorimit të alkoolit në vendin e punës hyn në kategorinë e shkeljes së rënd disiplinore. Sidoqoftë, Këshilli Gjyqësor i Kosovës në një të ardhme të afërt do ta trajtojë çështjen eventuale të konsumimit të alkoolit nga ana e gjyqtarëve gjatë orarit zyrtar të punës, me çrast duke marrë parasysh edhe parimet dhe praktikat evropiane, posaçërisht rekomandimet e Këshillit Këshillëdhënës të Gjyqtarëve Evropian të dhëna në opinionin KKGE, opinioni numër 3, të datës 19/9/2002, do të shqyrtohet edhe mundësia e plotësim ndryshimit të kodit të etikës profesionale për gjyqtar, i cili është në fuqi me aneks të veçantë.